që tanë të lirohet pa nga punët dhe të përmirësoj statusin e saj, mendo martesën e të birit, nusen si krah ndihme. A është zgjidhje kjo zgjedhje tanës? Pra, zgjedhje tanës për të marrë nuse për ndihme, a është zgjidhje problemit, a e zgjidh problemin? Këtë na kërkon pyetja. Që t'i japim i përgjigje të saktë, bim ne një pyetje pyetjes. Cili është problemi që do zgjidhur? Problemi ne dimë është social. Pozita inferiore dhe pa të drejta e gruas në shoqërinë shqiptare. Domethënë, ardhja e nuses në shtëpi do të ndryshojë gjë këtë pozitë, do të fitojë gjë tana të drejta që nuk i kishte. I vetmi ndryshim do të jetë ndryshimi i roleve me nusen. Dikur tana ishte nusja që ndihmonte vjerën, tani është ajo vjera që do ta ndihmojë nusja, saqë e ndyra vjerë bënte punë të shtëpisë. Kurse tani thot tana kur të kem nusen për ndihmë punët të bëhen vetë. Pra, situata siç ishte do të vazhdoi të jetë dhe status inferior i gruas gjithashtu. Po në fund fundit kjo zgjidhje që i jep tana problemit të statusit është brenda tipit të saj, nuk do të presim nga tana revolucion, apo jo. A tallet autori me tanën për vendimin që merr të martoj djalin për të shpëtuar nga punët? Po që se kemi qenë të vëmendshëm në analizë në komedisë, ku na është thënë se komizmi më tepër se i karaktereve është i situatave, do ta kemi të lehtë këtë pyetje. Domethënë, po që se kemi kuptuar që komikja të qeshurit në këtë komedi nuk shkaktohet sepse janë personazhet qesharak, por sepse vendosen në situata komike, atëherë na vjen automatikisht përgjigja. Jo, Çajupi nuk tallat me tanë, pra nuk e ka krijuar këtë personazh për t'u tallur. Po për të mos e lëngë me kaq thatë me një jo ose me një po, mund të shtyhemi edhe mtej në argumentim. Tana përfaqëson grarinë e kohës dhe s'ka mundësi që Çajupi tallet me të, sepse ai e di që nuk e ka ajo fajin për gjendjen në cilën e kanë katandisur. Ndoshta ironizon për pjekjen e saj për të viktimizuar edhe të tjerët, Marigon në këtë rast. Megjithëse edhe për këtë nuk është faj Tana, sepse është një traditë e tërë që e detyron Tanën të përdor martesën e të birit për të shtuar krahun e punës në familje. Cila është figura më tragjike e gjithë pjesës? Shpjegoni pse është e tillë. Si që shikni, pyetja përmban dy nën pyetje, pra kërkon dy përgjigje për të marrë pikët maksimale. Së pari të gjenë figurën më tragjike dhe së dyti të shpjegojnë sepse është e tillë, pra në një farë mënyre të argumentojnë për zgjedhjen që bëmë. Nga të gjitha personazhet e komedisë, Tana dhe Nusja janë të pësuarat, pra është e natyrshme të na shkojë mendja te këto. Po të sa Tanën e shohim të marrë pjesë në mjaft situata komike, madje të krijojë situata komike, Nusja del vetëm në fund, dhe fjalët që thon përmbajnë ankesë për fatin që i dhanë. Ndërkohë që Tana e ndfjet për të realizuar kjo martesë komike, Nusja nuk ka fare gisht në të dhe të themi është e pësuara pa faje e saj. Si që shikni, pra edhe si kur të jemi në mëndyshje për të zgjedhur figurën më tragjike midis Tanës dhe Nuses, një analizë shpejt të regon se kjo e fundit e fiton këtë etiketë. Për më të i faktet e kësaj analizë, që sa po bëm janë edhe përgjigje në pyetjes së dytë, pra shpjegimi pse është tragjike figura e saj. Përveç lidhjes nuse vjehër, a mund të vendosim ndonjë lidhje tjetër mes Marigos dhe Tanës? Shiko, ka pak mundësi që një pyetje e tillë të bjerë në provim. Jo se është e vështirë, po se përgjigjja e saj bazohet në fantazi, në mendimin personal, jo në ndonjë fakt real. Tana dhe Nusja nuk kanë realisht ndonjë lidhje midis tyre përveç vjehër nuse. Por nëse kujtojmë para historinë e Tanës, ashtu siç na i rrëfen ajo vet, pra nëse kujtojmë këtë, Tana mund të na kujtojë nusen. Gjithashtu nëse përfytyrojmë që gjendja do të vazhdojë gjithmonë kështu, nuk ka ndonjë mundësi që nusja të cilet ndryshe kur të bëhet Satana. Pra, bazuar në këtë silogjizëm, mund të themi se ato na kujtojnë njëra tjetrën në kohë të ndryshme. Tana ka qenë nusja e sotme dhe nusja do të bëhet Tana e nesërme. Shpjegoni pse situata e më poshtme është komike. Ndaluni tek nën kuptimi i fjalëve të dy personazheve për të zbuluar komizmin. Po të keni fatin e mirë të bjerë në një fragment nga kjo komedie që a jupë në provim, është 100% e sigur që njëra nga pyetjet do të kërkoj të gjeni se si kryojt komikja. Dhe është pa që e sigur që ta keni lekti për gjigjeni, sepse material për të ilustruar komizmin në këtë komedi ka me bolek dhe është lektësisht i dukshëm që nga fjalët komike të personazheve, nga sjelljet e tyre, qëllimet, situatat. Por unë kam zgjedhur këtë fragmentin e fundit për ta bërë këtë pyetje, fragmentin kur dasma ka mbaruar për dy arsye. E para sepse është më i vështiri për të vërtetuar praninë e komikes dhe pas kësaj të tjera do të tuken fushë me lule. E dyta dhe më e rëndësishmja sepse tham që Çajupi në këtë komedi më tepër se personazhe komike ka situata komike. Dhe ky fragment është tipik për të ilustruar situatën komike. Po të jemi të vëmendshëm, dhe kjo është kryesorja në provim, vëmendja, pra po të jemi të vëmendshëm, pyetja vet na ndihmon të përgjigjemi saktë sepse na kërkon të shpjegojmë pse është komike situata. E pra po të shohim vetë fragmentin, as Tana, as i biri nuk duken komik, as fjalet që thonë nuk janë komike. Tana e porosit të birin të flasë nusës që të mos ketë frikë dhe i biri thotë të emës të ngrijet etik. Pra, ku është komikja këtu?
Dhe përse ripot jemi të vëmendshëm ndaj pyetjes, do të gjejmë Chelsea për qenë të sakt. Ndaluni tek nënkuptimi i fjalëve për të zbuluar komizmin. Atëherë, duhet të përqendrohemi tek nënkuptimi i fjalëve. Rime nuse ndjali, thot Tana të birit, dhe foli dy fjalë, të mos ketë frikë. Çfarë nënkuptojnë fjalët që Tana i thot të birit? Në një situatë normale, janë fjalët e zakonshme që nëna ose babai mund t'i thotë birit para se ta lërë vetëm nusën. Ne kemi parasysh, nusja vajza e padala, prerë të parë me një mashkull vetëm për vetëm në dhomë. Është normale të ketë frikë dhe porosia për të mos qenë brutal, është normale. Por në këtë situatë, kur e padala, e brishta, është dhendri, fjalët e tanës tingëllojnë qesharake dhe bën krejt situatën qesharake. Po fjalët e dhendrit ngrehu më me ikë që i thotë semës. Përsëri, në një situatë normale, nxitimi për të dëbuar temën që të shijoj natën e parë të martesës është i pritshëm, është normal. Por në këtë situatë, ky nxitim nënkupton jo padurimin e dhendrit për të shijuar lodrat e natës së parë të martesës, por për të shijuar lodrat e fëmirisë. Lozëm ndonjë lodër, i thotë Matej së shoqes. E pra, nënkuptimi i fjalëve të dhendrit për një situatë tjetër dhe situata e vërtetë që s'ka lidhje me to, këto japin komizmin kësaj situate. Pra si që shihni qetësia parafletës provimit, vëmendja ndaj detajeve të pyetjeve, është çelësi për të qenë të saktë në përgjigje që do japim, është çelësi për të marrë pikët maksimale në provim.